Në Shkodër është zhvilluar gara me bicikleta mes nxënësve të shkollave nëntëvjeçare të qytetit. Leonat Kola, trajner i ciklizmit të Vllaznis, shpreh se aktivitetet të tilla kanë shërbyer gjithmonë për ekipin për të njohur talentat e rinj. Shpresojmë se të janë gara që shpresojmë se na interesojnë edhe ne si ekip, si tung gjithmonë në këtë ciklizm. Aktivitetet kanë dalë sportista për Vllaznin, kanë dalë talenta, figura, kampionat në ndeshje, shpresojmë se ato fituesit e sotit janë një promje për ekipin e ciklizmit të Vllaznis. Ju bën afërt gjithë djemve deri këtu, jo vetëm këto që morën pjesë, gjithë djemve Shkodër që kanë dëshirë të merren në sportin e ciklizmit të ekipi jone kanë derën hapur. Rreth 50 nxënës u bën pjesë e këtij aktiviteti. Morën pjesë prafërsisht rreth 50 nxënësit më të mirë të shkollave, të cilët garuan tek bypassi i Shkodrës në kushte shumë të mira. Në përfillim të aktivitetit dolën këto fitues. Vendin e tretë e mori Riat Muça i shkollës Rushdi Dac. Vendin e dytë Arsit Teli i shkollës Nre Mjeda. Dhe kampion për vitin 2022 Bekim Tafili i shkollës Rushdi Daca. Bravo! Bravo Bekim! Bravo Bekim! Suksese! Suksese! Edhe kupen burime. Suksese! Fituesi i vendit të parë Bekim Tafili shpreh i lumtur për fitoren. Pak e vështirë dhe pak e lehtë. Jam e ka pasion ciklizmin. Po, mendoj se do ta vazhdoj, sepse më pëlqen shumë si sport. Aktiviteti u zhvillua nga shoqata e ciklizmit Vllaznia në bashkëpunim me zyrën e sportit pranë Bashkisë Shkodër, drejtorinë arsimore si dhe qendrën kulturore të fëmijëve.